Pas ndeshjes së fituar javën e kaluar si një koqirë ndaj klubit futbolistik të Skopjes, klubi futbolistik i Gostivarit e pret edhe një ndeshje shumë e rëndësishme të cilën e luan po ashtu në terren vendas. Gostivari nesër përballë do të ketë një kundërshtar të fortë, ekipin e Kozhufit. Gostivari pret që t'ia akmerret ekipin nga Gjevgjelia pasi që skuadra e Gostivarit ndeshën në sezonin e kaluar e humbi si mysafir nga Kozhufi. Tre pikët ja synim pasi që tre vendet e para kanë bërë diferencë nga ekipet tjera dhe kjo diferencë duhet të jetë më e madhe, prandaj sfida e nesërme duhet të fitohet, thot trajneri i Gostivarit Mensur Jakupi. Si çdo ndeshje, edhe ndeshja e nesërme pritet të jetë ndeshje interesante, edhe pse Kozhufi për momentin gjendet e fundit në tabelë, mirëpo fondin e lojtarëve që posedon mendoj se nuk e meriton pozicionin e fundit në tabelë. Mirëpo për neve tre pikët janë synim si çdo ndeshje, dini se tre vendet e para tash për tash janë kanë bërë një diferencë dallim me skuadrat tjera. Mirëpo ne synojmë që me këta tre pikë dhe shpresojmë që kundërshtarët tjerë që janë në lojë për kreun e tabelës të posojnë disfat dhe që ne të kalojmë në vendin e dytë nëse e pet mundësia. Fondi lojtarëve përveç Ardit Shaqirit, i cili nuk do të jetë në kombinim, Brilian Syla gjatë javës është anku për lëndimin që posoj me Skopjen, mirë po shpresojmë se deri ndeshjen e nesërme ai do të jetë i gatshëm që të jetë në kombinim. Edhe gardiani i portës së Gostivarit, Besir Nuhiu, thot se fitoria do t'i takoj Gostivarit dhe se nuk duhet humbur ritmi i fitoreve të korura së fundmi. Dhe vazhdojmë atë ritma, por shpresoj me tre pikë, do t'i jesi në Gostivar. Ndeshja Gostivari Kozhufi luhet nesër, e shtunë më 25 tetor, me fillim në ora 14:30 në stadiumin e qytetit në Gostivar.